Patologjitë e retinës janë ndër sëmundjet më të përhapura dhe më të rrezikshme të syrit. Në vendin ton, këto patologji janë shumë të shpeshta. Kirurgu vitreo-retinal Kadri Venkatesh në Universal Eye Hospital në Spitalin Amerikan 3 tregon disa prej simptomave kryesore që shfaqin këto probleme. Ai këshillon të gjithë personat që të paraqiten më një herë tek mjeku sapo vihen re këto shqetësime. Disa prej shqetësimeve më të shumta kur kemi të bëjmë me problemet e retinës janë ndjesia sikur shihni drita përpara syve, të cilat përsëriten her pas here. Hapësira të zeza përpara syve, nëse vini re diçka si litar që lëviz përpara jush, sa herë rrotulloni kokën. Nëse vjen re këto simptoma, duhet më një herë të paraqiteni te mjeku specialist. Është shumë e rëndësishme koha kur paraqiteni te mjeku. Sa më shpejt të paraqiteni nga momenti kur vini re këto simptoma, aq më i thjesht bëhet trajtimi. Pacientët që vuajnë nga diabeti kanë riskun më të lartë për të pasur probleme me retinën. Edhe nëse nuk keni vënë re këto simptoma, personat diabetik duhet të bëjnë kontrole periodike te mjeku okulist. As fëmijët nuk përjashtohen nga këto probleme. Në Universal Eye Hospital në Spitalin Amerikan 3 ofrohet trajtimi me të gjithë metodat. Edhe fëmijët mund të kenë probleme të retinës. Madje tek ta, trajtimi është edhe më i vështirë se tek të rriturit, ndaj prindrit nuk duhet i neglizhojnë. Në Spitalin Amerikan 3, ne ofrojmë të gjitha mënyrat e trajtimit të këtyre patologjive. Janë tre mënyra trajtimi: lazeri, injeksionet, si dhe ndërhyrja kirurgjikale. Por, edhe njëherë, rëndësi shumë të madhe për rezultate më të shpejta dhe rikuperim më të shpejt të shikimit, ka koha kur paraqiteni te mjeku. Doktor Kadri Venkatesh është ekspert në trajtimin mjekësor dhe kirurgjikal të sëmundjeve të retinës dhe të traumave okulare. Me një eksperiencë 15 vjeçare në kirurgjinë e retinës, doktor Kadri Venkatesh ofron eksperiencën e tij për pacientët shqiptar çdo ditë në Universal Eye Hospital në Spitalin Amerikan 3. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.